إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله محمد رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله عز وجل وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Me emrin e Allahut të gjithëmëshirshmit mëshiruesit, Allahun xhalla xhelaluhu Zotin e vetëm të vërtetë falenderojmë dhe vetëm prej tij ndihmë dhe falje kërkojmë. Allahu xhalla xhelaluhu i lutemi që të na ruaj prej skeqjes, e cila nuk është gjë tjetër vetëm se pasojë e veteve dhe e veprave tona, cili ndo që Allahu xhalla xhelaluhu e udhëzon në rrugë të drejtë, nuk ka kusht ta humbë prej saj, dhe cili do që devijon udhën e drejtë, nuk mund ta udhëzojë te e drejta askush tjetër përveç Zotit xhalla xhelaluhu. Dëshmoj dhe deklaroj se nuk ka të adhuruar me të drejtë përveç Allahut, Zotit të vetëm të vërtetë. Dëshmoj dhe deklaroj se Muhamedi alayhi salatu wassalam ishte robi i Zotit dhe i dërguar i tij, paqja, mëshira, mirësia dhe bekimet e të Madhit Zot qofshin mbi të dhe mbi të gjithë besimtarët dhe besimtarët që ndjekin dhe e pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Allahu xhalla xhelaluhu na drejtohet në Kur'an kur thotë: "O ju që keni besuar, friksoheni Zotit ashtu siç e meriton të friksoheni, dhe se vdekja mos u gjej vetëm se duke qenë musliman." Gjithashtu i Madhi Zot xhalla xhelaluhu na drejtohet neve dhe mbar njerëzimit në Kur'an kur thotë: "O ju njerëz, friksoheni Zotit i cili ju krijoi juve për një vetje të vetme dhe prej tij krijoi bashkëshorten e tij, dhe prej këtyre të dy bashk i Madhi Zot krijoi shumë burra dhe gra. Friksojeni Allahut me emrin e cilit përbetoheni, ruajini lidhjet farefisnore, e dijeni se Zotin e keni gjithmonë mbi ju mbikëqyrës." Gjithashtu i Madhi Zot xhalla xhelaluhu na drejtohet neve muslimanëve kur thot në Kur'an: "O ju që keni besuar, friksojeni Zotit dhe mos flisni vetëm se mirë dhe drejt. Nëse ju do të flisni mirë dhe drejt, Allahu do t'u afal gjunahet dhe do t'ju mundsoj që vazhdimisht bëni vepra të mira. Kush i bindet Allahut dhe dërguarit të tij Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, padyshim që ka fituar lumturinë e vërtetë, lumturinë e kësaj bote dhe lumturinë e botës tjetër." Vëllezër besimtar dhe motra besimtare, i lutem Zotit xhalla xhelaluhu me emrat e tij të bukur dhe atributet e tij të larta, ashtu siç ju ka shkëput sot në këtë ditë xumaje, duke ju sjellë në këtë shtëpi për shtëpiave të Zotit, duke lënë hallet dhe angazhimet, i lutem të Madhit Zot xhalla xhelaluhu t'ju shkëpus ditën e gjykimit, në atë ditë vështirë kur njerëzit do të kenë halle dhe brenga, t'ju shkëpus nga mesi i njerëzimit dhe t'ju fus në hijen e arshit Zotit xhalla xhelaluhu. Nusë Allahun xhalla xhelaluhu që këto ftyra që kanë prezantuar kudo në shtëpiat e Zotit për të marrë prej dritës së Zotit xhalla xhelaluhu, për të marrë prej islamit, fesë së Zotit xhalla xhelaluhu. I lutem Allahun xhalla xhelaluhu që në atë ditë yawma tabyaddu wujuh wa taswaddu wujuh an yubayyida wujuhakum. I lutem Zotit që atë ditë kur do të ketë fytyra që do të nxihen dhe do të errësohen, dhe do të ketë ditë
Në atë ditë do të ketë fytyra të cilat do të ndriçojnë dhe do të zbardhohen. I lutem Zotit xhalla xhelalu që fytyrat tuaja dhe fytyrat time dhe të gjithë besimtarëve dhe besimtarëve që kanë prezantuar në shtëpiat e Zotit sot të zbardhoj dhe të vezëlloj ditën kur do të takojmë Zotin xhalla xhelalu. Falenderojmë Allahun xhalla xhelalu i cili na ka dhënë një fe të bukur dhe të mrekullueshme, një fe madhështore. Në çdo detaj të kësaj feje të ndalet besimtari vetëm se mahnitet. Aty gjen mrekullitë e Zotit xhalla xhelalu të pafundme. Për këtë arsye dhe besimtari sa herë që flet për Islamin, sikur në një detaj të vogël të kapet, ka shumë për të folë, sepse kjo është një fe që ka ardhur prej Zotit të gjithësisë, një fe e cila në vetvete përmban doktrinën besimin, një fe e cila përmban në vetvete mënyrën e adhurimit ibadetin, një fe e cila përmban në vetvete dhe kodin etik, sjelljen dhe moralin, gjë për cilën Zoti xhalla xhelalu lavdroi Muhamedit sallallahu alaihi wasallam duke thënë: "Wa innaka la'ala khuluqin 'azim." Padyshim se ti o Muhammed gëzon një karakter të përsosur, një moral tepër të lartë. Jo vetëm kaq, po Muhamedi sallallahu alaihi wasallam do ta përkufizonte misionin e tij duke thënë: "Innama bu'ithtu li utammima makarim al-akhlaq." Zoti më solli në këtë botë që të përsos moralin dhe edukatën njerëzore, që ta bëj ata ashtu siç don Zoti xhalla xhelaluhu, që njerëzit të jenë të edukuar me Zotin xhalla xhelaluhu, të jenë të edukuar me Islamin, të jenë të edukuar me Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, të jenë të edukuar me dietarët e Islamit dhe udhëheqësit e fesë, të jenë të edukuar me njerëzit e besimit dhe të jenë të edukuar me njerëzit e tjerë. Kjo është feja e Zotit xhalla xhelaluhu, ajo që rregullon raportet e individit me Zotin dhe krijuesin dhe ajo që rregullon raportet e individit me njerëzit e tjerë. Normalisht qofshin këta njerëzit e tjerë njerëzit të njëjtit besim, ndaj të cilëve ne kemi më shumë përgjegjësi dhe detyrime dhe detyra, por edhe njerëzit e tjerë që janë jashtë besimit, ne ndaj tyre kemi normalisht norma, cilat patjetër duhet i plotësojmë dhe duhet i qëndrojmë korrekt me shpresën e të Madhit Zot xhalla xhelaluhu. Normalisht që jetojmë në një kohë të vështirë, ashtu siç thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nuk do të bëhet kiameti derisa të vijë një kohë kur njerëzit që thonë vërtetën të trajtohen si gënjeshtar dhe mashtrues, ndërsa mashtruesit të trajtohen si njerëz që thonë vërtetën dhe për ta të ketë duartrokitje dhe fshëllime. Jemi në një kohë për cilën pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë, nuk do të bëhet kiameti derisa të përhapet gënjeshtra në mesin e njerëzve. Për Zotin, kemi ardhur në një ditë që njerëzit gënjejnë aq shumë, saqë vetë ai i cili është piku i parë i gënjeshtrën, vjen një moment që edhe e beson atë. Allahu na ruaj. Ndërkohë që Islami absolutisht ndalon nga vese të tilla dhe i ka konsideruar si të urryera, madje Zoti xhalla xhelaluhu nëpërmjet Kuranit famëlart na ka treguar se gënjeshtarët nuk mund të jenë besimtarë të mirë. La yu'minun, nuk janë besimtarë, pra nuk janë besimtarë të vërtet, nuk janë besimtarët e duhur. Ose në një ajet tjetër kuranor Zoti i Madh xhalla xhelaluhu thotë se njerëz të këtill janë afër hipokrizisë. Njëri i cili gënjen, ai është afër hipokrizisë, nuk është afër sinqeritetit. Allahu na ruaj. Diku tjetër, Allahu xhalla xhelaluhu thotë wailun, mirë, dhe fjala wailun, sipas disa komenteve që kanë bërë shokët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, thotë një lugin në xhehenem, Allahu na ruaj për zjarrin e xhehenemit. Një lugin në zjarrin e xhehenemit, që është e mbushur me qelbin, me djersën dhe me gjakun e banorëve të xhehenemit. Allahu na ruaj. Për këtë arsye dhe Muhamedi sallallahu alaihi wasallam në një hadith kur e pyetën a yazni al-mu'min a yasriqu al-mu'min, sa në pejgamberi i Zotit, a ka mundësi që besimtari në një moment caktuar të gabojë dhe të bjerë në moralitet? Tha po, edhe mund të bjerë. Sa në pejgamberi i Zotit, a ka mundësi që besimtari në një moment caktuar të rrëshqas dhe të vjedh? Tha po, mund të rrëshqas dhe mund të vjedh. Tha në pejgamberi i Zotit, a ka mundësi që besimtari të gënjej? Tha kur nuk gënjen besimtari. Besimtari nuk gënjen, nuk mund gënjej. Nuk mund gënjej një musliman.
Sepse ai e din se ka të bëjë me një Zot I cili e din atë që ai e fsheh. Edhe nëse ja fsheh njerëzve, Allahu xhalla xhelaluhu e din. Për këtë arsye dhe Islami e konsideroi gënjeshtrën si shenjë prej shenjave të hipokrizisë. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam tha: "Ayatul munafiqi thalath, wa idha hadatha kadhab." Shenjat e hipokritit, shenjat e njeriu dyftyrësh. Nëse ai flet, gënjen. Allahu na ruaj. Për këtë arsye dhe pejgamberi I Zotit sallallahu alaihi wasallam në një hadith ju drejtohet besimtarëve, duke u thënë: "Më siguroni gjuhën tuaj, t'ju siguroj juve xhenetin." Pra ruajini gjuhën tuaj, sepse unë do të jem garant për ju, për xhenetin e Zotit xhalla xhelaluhu. Ose në hadithin tjetër thotë se gënjeshtarët në botën tjetër nuk mund të jenë as dëshmitar dhe as ndërmjetësues. Allahu na ruaj. Për këtë arsye dhe pejgamberi I Zotit sallallahu alaihi wasallam mbante qëndrim, siç ka ardhur në hadith saktë. Nëse vërtetonte se ndonjëri prej shokëve të tij kishte gënjur, mbante qëndrim derisa të merrte sinjal nga Zoti xhalla xhelaluhu se ky njeri është penduar mes tij dhe Allahut xhalla xhelaluhu. Mbante qëndrim pejgamberi I Zotit derisa të merrte sinjal se ky njeri është penduar mes tij dhe Zotit xhalla xhelaluhu. Në një hadith tjetër pejgamberi I Zotit sallallahu alaihi wasallam thotë se gënjeshtra dhe imani nuk bashkohen në zemrën e një besimtari. Në një hadith tjetër thotë: "Nëse ka një mëkat që Zoti xhalla xhelaluhu ja parashpejton dënimin njeriu në këtë botë, plus asaj që e pret në botën tjetër, është gënjeshtra." Allahu na ruaj. Fatkeqësisht jemi në një kohë që kush gënjen më shumë, shihet si më I sinqerti, shihet si më I drejti dhe shihet si më I miri. Dhe pasi zbulohen gënjeshtrat e tij dhe vërtetohen gënjeshtrat e tij, prap njerëzit I besojnë dhe ecin ashtu siç ecin bagtit. Allahu xhalla xhelaluhu na ruaj. Pejgamberi I Zotit sallallahu alaihi wasallam e bëri të urrëtur një gjë të tillë, qoftë edhe me shaka. Ana zaimun bi bejtin fi wasati al-janna liman taraka al-kadhiba wa in kana maziha. Unë tha garant, hy garant, tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, unë do të hy garant për atë njeri I cili e lën gënjeshtrën me qëllim pa qëllim, me shaka pa shaka. Ai I cili e lën gënjeshtrën, unë do të jem garant për të se do të ketë një shtëpi ku në mes të xhenetit. Allahu na bëf për banorëve të xhenetit. E me që me qenë xhenetli, duhet me qenë me drejtën, duhet me jetu me drejtën, se Zoti jon xhalla xhelaluhu ka një emër që quhet El Haq, I vërteti. Dhe kjo fe Islami është El Haq, e vërteta. Dhe Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është as-sadiqul masduq, I vërteti, I cili ka deklaruar vetëm vërtetën. Atëherë si ka mundësi që besimtari të dalë nga e vërteta? Për këtë arsye dhe dietarët e Islamit kanë thënë, unanimisht të gjithë dietarët e Islamit kanë thënë se gënjeshtra është ndaluar në Islam, madje ka prej dietarëve të Islamit që thonë se gënjeshtra është prej mëkateve të mëdha, që do të thotë se njeriu nëse gënjen duhet pendohet specifikisht për gënjeshtrën, dhe se është vështirë që ta fshi mëkatin e gënjeshtrës adhurimi si namazi, abdesi, agjerimi apo diçka tjetër. Ka nevojë për tauba, për pendim specifik, lut Zotin xhalla xhelaluhu që të na ruaj nga gënjeshtrat. Dhe mos ta bëjmë nga gënjeshtarët. Pejgamberi I Zotit sallallahu alaihi wasallam thotë: "Innal kadhiba yahdi ila al-fujur wal fujuru fi an-nar." Gënjeshtra e çon njeriu që të bëj punë këqija, e punët e këqija e çon njeriu në zjarr xhenemit. Pa pejgamberi I Zotit sallallahu alaihi wasallam ka trajtuar gënjeshtrën si esenca dhe baza e të gjithë këqijave. Allahu na ruaj për gënjeshtrën, se Rabbul Alamin. Po mirë,
nëse njeriu ndodhet në një moment vështirë, çfarë duhet bëj? Vjen porosia e Muhamedit alayhi salatu wasalam, e cila thot, thuaje të vërtetën, edhe nëse është kundër vetes tënde. Vjen porosia e Zotit xhalla xhelaluhu, thot, jini me të vërtetën dhe me të drejtën, edhe nëse është kundër veteve tuaja, edhe nëse është kundër fëmijëve apo familjeve tuaja, jini me të drejtën, se e drejta është e begat, edhe nëse është e dhimbshme. Edhe nëse kanë të dëmtim apo dënim, Zoti i Madh hedh bekim dhe begati. E gënjeshtra nuk ka bereqet, sado që të fitojë njeriu apo të përfitojë. Për këtë arsye dhe besimtari ruan dhe gjuan bereqetin, marrsinë dhe bekimin e Zotit xhalla xhelaluhu. Gënjeshtra më e rëndë është që njeriu të përgënjeshtrojë fen dhe besimin. Gënjeshtra më e rëndë është që njeriu të gënjejë në emër të fesë dhe të besimit. Gënjeshtra më e rëndë është që njeriu të gënjejë se ka kontakte me Zotin xhalla xhelaluhu, siç bëjnë sharlatanët. Gënjeshtra më e rëndë është të flasë njeriu në fe dhe në besim pa pasdituri. Për këtë arsye çdo njeri që prononcohet në emër të fesë, ai duhet di se është duke folur në emër të Zotit dhe po bën zëdhënsin e Zotit në tokë, e nuk ka mëkat më të madh se sa ky. Për këtë arsye dhe i madhi Zot xhalla xhelaluhu, kur i renditi mëkatet në Kur'an, i renditi duke thënë: leni imoralitetin, mos vrisni njerëzit padrejtësisht, largohuni nga idhujtaria dhe mos flisni në fe dhe në besim pa pasdije. Thonë dietarët e Islamit, të folurën pa dije në fe dhe në besim e ka çuar të fundit, sepse ajo është më rrezikshmja. Allahu na ruaj. Pastaj vin gënjeshtrat në raport me njerëzit. E gënjeshtrat në raport me njerëzit pastaj janë nga më të ndryshmet, po më e larta dhe më e rrezikshmja është shpifja. Allahu na ruaj. Ka gënjeshtër dhe shpifje. Shpifja që ti vesh ose thuash diçka e cila nuk ka asnjë bazë, me qëllimin për ta dëmtuar dikë, qoftë ky dëmtim moral apo qoftë ky dëmtim ekonomik apo në pasuri apo diku tjetër. Për këtë arsye dhe pejgamberi i Zotit sallallahu alaihi wasallam në një hadith po përmendte mëkatet më të mëdha në të cilat mund të bjerë muslimani. Dhe përmendi idhujtarinë, përmendi kamatën dhe interesat bankare, përmendi magjinë, përmendi ngrënien e pasurisë së jetimit, përmendi tërheqjen nga betejë ditën e luftës, përmendi akuzën e besimtarës për imoralitet padrejtësisht dhe pastaj thot sahabiu, ishte i mbështetur dhe u çua ulur dhe tha: Ela wa qawlu zur, ela wa qawlu zur, ela wa qawlu zur, ela wa qawlu hatta rahimna. Pastaj tha u çu dhe ul dhe tha shpifja, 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 shpifja. Tha e ka përsërit ai shumë sa që na udhim pejgamberi i Zotit sallallahu alaihi wasallam. Prej gënjeshtrave të urryra, ata janë gjitha të urryra, po i rendisim, është gënjeshtra e njeriu në tregti duke u betuar, Allahu na ruaj. Thalathun la yukallimuhumullahu yawm al-qiyamah wa la yanzuru ilayhim wa la yuzakkihim. Janë tre kategori njerëzish, të cilët Zoti në botën tjetër as ka për t'i parë, as ka për t'i pastruar, as nuk do t'ju flas. Wa lahum adhabun adhim, wa lahum adhabun alim. Dhe do të kenë një ndëshkim të rënd në botën tjetër. Al-munfiqu sil'atahu bil halaf. Ai njeri i cili don ta shesi mallin duke u betuar në Zot, duke futur emrin e Zotit xhalla xhelaluhu. Pastaj vjen renditje, mashtrimi me të gjitha ngjyrimet e tij. Men ghashana falaysa minna. Kush mashtron nuk është prej muslimanëve, thot Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Dhe prej mashtrimit është mashtrimi në tregti, duke fshehur origjinën e mallit, ose duke fshehur të metat e mallit. S'ka dyshim
se kjo është për gënjeshtrave e cilat pasuri që ti e fiton, ta kthen smundje, ta kthen halle, ta kthen brenga dhe nuk ja shef hajrin sa ti je gjallë. Allahu na ruaj. Pastaj vjen në renditje gënjeshtra në premtim. Gënjeshtra në premtim, për cilën pejgamberi sallallahu alajhi wasallam thotë se kush bie në të ka rënë në një nga shenjat e hipokrizisë. Allahu na ruaj. E sa shumë bien sot politikanët për shembull në këtë lloj gënjeshtre. Gënjejnë dhe hapin thesin e gënjeshtrave. Dhe kur e marrin votën e popullit, pastaj harrojnë gjithçka, sikur s'ka qenë. E nuk ka dyshim se kjo është një shenjë e hipokrizisë. Allahu na ruaj. Për mos me thonë se janë plotësisht hipokrit, po të paktën një prej shenjave e kanë realizuar me sukses. Allahu na ruaj. Prej gënjeshtrave të çuditshme që ne ndoshta në mesin ton nuk i konsiderojmë si gënjeshtra. Për shembull, është gënjeshtra e njeriu për të qeshtë të tjerët. Shpik histori apo ngjarje në mënyrë që të qeshin të tjerët. Madje ka raste që gjëra të tilla bëhen edhe emisione dhe mbi të tilla ngrihen programe të caktuara. E nuk ka dyshim se pejgamberi i Zotit sallallahu alaihi wasallam thotë në një hadith: "Men haddatha al-qawm bi hadithin wa huwa kadhib liyadhaku fawailun lahu." Fawailun lahu. Kush shpik gënjeshtra që njerëzit qeshin, mirë për të, Zoti na ruaj. Për gënjeshtrave që ndoshta ne nuk i kushtojmë shumë rëndësi, është ti transmetosh lajmet siç të vinë. Thot Muhamedi sallallahu alaihi wasallam: "Kafa bil mar'i kadhiban an yuhadditha bi kulli ma sami'." Mjafton që njeriu të quhet gënjeshtar tek Zoti nëse transmeton çdo ngjarje që i vjen, çdo lajm që i vjen. Allahu na ruaj. Dhe për gënjeshtrave është gënjeshtra e fëmijëve, që ndoshta për ne është normal që për ta gabuar fëmijën e gënjejmë, do të sjell këtë, do të blej këtë, do të marr me vete ku e diun prej fjalëve që mund t'u themi fëmijëve. Dhe nuk i realizojmë këto premtime. Thot njëri prej sahabeve, ishte pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në shtëpinë tonë dhe i drejtohet nëna fëmisë, duke thonë hajde se do të jap diçka. I tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "Çfarë do t'i japësh?" I tha: "Do t'i jap një kokër hurm." I tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "A e di ti se po mos t'ja kishe dhënë diçka siç i premtove, tek Zoti i Madh do t'ishe shkruar gënjeshtër." Allahu na ruaj. Po mirë, ku është problemi? Problemi është se gënjeshtra tërheq tjetrën. E nëse e tërheq tjetrën. E nëse e tërheq tjetrën, vazhdo derisa të bëhet kjo pjesë e karakterit njeriu. Thot Muhamedi sallallahu alaihi wasallam: "O inna ar-rajula la yazalu yakdhib hatta yuktaba inda Allahi kadhaba." E kështu njeriu vazhdon të gënjejë një nga një, derisa të bëhet tradit dhe karakter, dhe pastaj shkruhet tek Allahu xhalla xhelaluhu në regjistrin e gënjeshtarëve. Allahu na ruaj. Allahu mos na bëfë këtyre njerëzve ya rabbel alamin. Vëlla besimtar dhe motër besimtare, jemi me drejtën, mbroje drejtën. Mos gënje, mos u bëj me gënjeshtarët. Largoje natyrën e gënjeshtës nga vete jote në radhë parë dhe nga familja jote dhe fëmijët e tu, se Zoti i Madh ka përdhënë mbarësi dhe begati si në këtë botë, pa e që është më rëndësishme në jetën e botës tjetër. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li sa'iril mu'minina min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Kërkojnë falje Allahu xhalla xhelalu në këto momente, se janë momentet më të volitshme kur besimtari mund t'i lutet Zotit xhalla xhelalu.
Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala abdihi wa rasulihi alladhi istafa, wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Falenderojmë Allahun xhalla xhelaluhu, mirësi dhe bekimet e Zotit qofshin me Muhammedin sallallahu alaihi wasallam dhe mbi të gjithë besimtarët dhe besimtarët që ndjekin dhe pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Vëllezër besimtarë dhe motra besimtare, njerëzit mbas disa ditësh do të flasin për një ditë që kanë kthyer si në një festë, pavarësisht se është e padeklaruar. Dhe kjo është dita e 1 prillit, dita e rrenave. Muslimanit nuk i lejohet një gjë e tillë. Nuk i lejohet një gjë e tillë sepse s'bën as me shaka në Islam që njeriu të gënjej. Pejgamberi i Zotit sallallahu alajhi wasallam në natyrën e tij ka qenë njeri i humorit dhe i gazit. Pejgamberi i Zotit sallallahu alajhi wasallam ka qenë i çelur, bënte shaka me shokët e tij. Saqë njëri prej sahabëve i tha një ditë, o pejgamberi i Zotit, po si shumë bën shaka. Do të thotë ti pejgamber, Rasulullah, edhe bën shaka. Është habit. Tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, po, tha, është e vërtet. Ama unë tha nuk bëj shaka vetëm se me të vërtetën. Pra me të vërtetën loz, me të vërtetën e kthejnë shaka, ama jo që të kaloj në kufirin e gënjeshtës se pastaj njeriu bie në haram. A ka ndonjë moment që i lejohet njeriu të gënjeshtra kur rrezikon jetën e tij? Kur duhet që të mbrojë pasurinë e tij se po i bëhet pa drejtësi, kur duhet të mbrojë nderin e tij sepse po i bëhet pa drejtësi, atëherë në këtë rast s'përbën problem fetarisht. Është njësoj si të gjitha haramet e tjera që kur vjen momenti i domosdoshmërisë, mund t'i bësh sepse quhet domosdoshmëri, dhe në momentin që jemi në situatën e domosdoshmërisë, do të thotë se ka tolerancë, se feja e Zotit xhalla xhelalu ka ardhur për ta lehtësuar njerëzimin dhe jo për ta vështirësuar. Jo vetëm kaq, po edhe në rastet e luftës ka tolerancë. Jo vetëm kaq, po edhe kur bëhet fjalë për të pajtuar njerëzit që kanë zënka, që kanë bojkotuar njëri tjetrin, qofshin to për muslimanë apo për të tjerëve, lejohet që të gënjesh në mënyrë që të afrosh palët dhe t'i pajtosh. Jo vetëm kaq, po lejohet të gënjesh edhe në punë shtëpie, me kuptimin që burri mund të thotë diçka gruas tij që ndoshta edhe pse nuk e ndjen ja thot sikur e ndjen, apo gruaja burrit të saj, apo për gjëra që nuk janë realizuar prej dëshirave apo prej kërkesave, e gjithë kjo për të ruajtur harmoninë dhe për të ruajtur situatën në familje, jetën bashkëshortore. Normalisht kjo vlen për të dyja palët, si për burrat edhe për gratë. Siç është transmetuar në hadith që pejgamberi i Zotit sallallahu alajhi wasallam ka thënë, nuk quhet gënjeshtër kur njeriu gënjen në luftë, nuk quhet gënjeshtër kur njeriu gënjen për të pajtuar palët, dhe nuk quhet gënjeshtër atëherë kur njeriu gënjen me bashkëshorten apo gruaja me bashkëshortin, bëhet fjalë kur nuk ka të bëjë me çështje padrejtësie. Vëllezër besimtarë dhe motra besimtare, jemi përballë një situate të atill ku gënjeshtra përbën lajm. E si pasoj, duhet jemi shumë të sigurt në marrjen e lajmeve dhe besimin e lajmeve. Ja ju alladhina amanu, in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. O ju që keni besuar, nëse ju vjen një njeri i prishur me lajm, sigurohuni. Ky ajet kuranor ka zbrit për një sahabi, për njërin prej shokëve të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Tani si ka mundësi që njëri t'i besoj gazetave, e t'i besoj kanaleve televizive, t'i besoj medias? Ka mundësi që t'i besoj besimtari? Nuk po themi po gënjejnë, ama ti mos u ngut që të besosh gjithçka. Sigurohu, pastaj gjyko, pastaj merr vendim, pastaj jep mendim. Dhe një problem tjetër shumë i madh, o vëllezër. Jetojmë në një kohë ku po i shohim se fëmijët tanë po gënjejnë. E për Zotin kjo është përgjegjësi e madhe me prindërit. Ai fëmia mund të ketë, po i lexojsh as si arsye pse gënjen fëmijët, kur po përgatisja hutben,
numëroheshin pothuajse 10 arsye që fëmijët gënjejnë. Mund të jetë për hakmarrje, mund të jetë se ka nga imagjinata, mund të jetë se do të arrit diçka, mund të jetë se ka frikë për diçka tjetër, mund të ketë shumë arsye fëmijë që gënjejnë. Por çudia më e madhe është kur prindi bëhet sebeb që fëmia të jetë gënjeshtar. Si kur fëmia shef prindin që gënjen, për Zotin, nuk ka edukim më të rrezikshëm se sa ky për fëmin, Allahu na ruaj. Nëse fëmia shef ke baba ose shef ke nona gënjeshtarin, sido qoftë arsyeja, për Zotin e madh e dëmton atë shumë në karakterin e tij. Dhe ai do të arsyetoj pastaj gënjeshtrën, e çfarë do të kërkosh llogariti pastaj? Prandaj është një sëmundje që ne duhet punojmë me vetët tona në radhë parë, që mos ta shohim pastaj tek fëmijët tanë. Në Zotin xhel xhelaluhu që të na ruaj neve dhe familjet tona dhe fëmijët tonë nga sëmundja e gënjeshtrës. Amin. Në Zotin xhel xhelaluhu që mos bëhemi pjesë e ditës së gënjeshtrës, qoftë edhe me shaka, sepse ne muslimanët jemi serioz dhe besojmë se çdo gjë që del prej gjuhëve tona regjistrohet dhe do ta gjejmë tek Zoti xhel xhelaluhu. Vëllezër besimtarë dhe motra besimtare, me shpresën e Zotit xhel xhelaluhu sot, mbasi të falet namazi i xumas, do të ketë për gjithë secilin për ju një libër, që është një libër shumë i dobishëm. Do të mundohemi për gjithë secilin prej besimtarëve dhe prej motrave besimtare të marrin këtë libër dhe ta çojnë në shtëpiat e tyre për dy arsye. Arsyeja e parë, se ne jemi ummet i leximit, i studimit. Nuk mund të ecim përpara po nuk lexojmë. Këtë herë dhe këtë xhuma po a japim ne një libër dhuratë. Ndërsa xhumat e tjera bëjeni në planin tuaj javor minimumi ose mujor maksimumi që në shtëpitë e juaja të çoni libër, se libri mbetet edhe nëse ti vdes. Pra arsyeja e parë, se vapi dhe sadakaja e aty në njerëzve që e kanë botuar këtë libër, dhe arsyeja e dytë, se ne jemi ummet që duhet lexojmë. Dhe nëse ndokush ngelet pa marrë, ne kemi llogarit aty ke 2000 sa libra, si për burra dhe për gratë, inshallah taala do të plotësojmë xhuman tjetër me shpresën e Zotit xhel xhelaluhu. Nus Allahu xhel xhelaluhu me emrat e tij të bukur dhe atributet e tij të larta të na falet, të na mëshirojë. Më ka bërë çudi këto ditë se edhe emërtimet dhe titujt në këto kohë të vështira janë kthyer në tituj gënjeshtra dhe shpifje. Ishte një peticion që disa pseudo intelektual po përgatisnin, madje e kishin bërë, që ishin kundër rishikimit dhe shkrimit dhe leximit edhe një herë të historisë dhe zbutjes së termave në raportet Shqipëri-Turqi. Këta njerëz sikur të jenë me të vërtetë njerëz të ndriçuar nga dija dhe nga shkenca, sikur të jenë me të vërtetë intelektual, siç është ky titull intelektual, nuk do ta bënin kurrë një gjë të tillë. Sepse njeriu i dijes nuk ka frikë nga e vërteta dhe nga e drejta. Dhe ne e dim shumë mirë se kush ishte Shqipëria dhe Shqiptaria sa kishin vllajën e madh në krah. Dhe ne e dim shumë mirë se ç'ndodhi me Shqipërinë dhe me shqiptarinë masi u largu vllai i madh, që është Turqia. Absolutisht. Faktet historike, faktet shkencore tregojnë një gjë të tillë. Lusë Zotin e madh që
të bëj edhe në mesin e muslimanëve njerëz të tillë që dinë si të përgjigjen kategorive të tilla njerëzish me gjuhën e tyre, me gjuhën që meritojnë, në Zotin që të derdhë mirësitë e tij dhe bekimet e tij mbi profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na mësonte që për ditë xumaje të çojmë sa më shumë salavate për pejgamberin e Zotit sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammed kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Allahumma barik ala Muhammedin wa ala ali Muhammed kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. O Allah, o Zoti i gjithësisë, na mundso që mos dalim sot për kësaj xumaje vetëm se me gjunahe të falura. O Allah, o Zoti i gjithësisë, na mundso që mos dalim sot për kësaj xumaje vetëm se me brenga të shuara. O Allah, o Zoti i gjithësisë, mos lër në mesin tonë një që ka hall pa ja zgjidhur atë hallin dhe problemin. O Allah, o Zoti i gjithësisë, mos lër në mesin tonë një që ka një breng pa ja zgjidhur atë brengën. O Allah, o Zoti i gjithësisë, mos lër në mesin tonë një që ka një dëshirë pa ja realizuar. O Allah, o Zoti i gjithësisë, mos lër në mesin tonë një të smur pa shëruar. Amin. Aqimis salat. Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadun Rasulullah, Muhammadun Rasulullah.